përshëndetje të dashur nxënës. Ja ku po takohemi përsëri me mua mësuesën Belgizare Hiseni Kryeziu. Sot, nga lënda shoqëria dhe mjedisi, për klasën e dytë, do të realizojmë njësinë mësimore Familja ime ka nevoja dhe dëshira. Këtë njësinë mësimore do të gjeni në libra tuaja faqe 5. Fillimisht, do të lexojmë një tregim. Mandej, do të komentojmë edhe ilustrimet. Gjyshja e besës është e sëmurë. Ajo ka thyer këmbën dhe ka nevoj për një kontrol të mjeku. Besa dëshiron që të blej një kukull të madhe. Ajo ka plot kukulla, por e dëshiron edhe një tjetër. Prindërit e kanë të pamundur të plotësojnë të dy kërkesat. Cila nga kërkesat mendoni se duhet të kryhet më parë? Të shkoj gjyshja tek mjeku apo të blejnë kukullën e besës? Cila është nevojë e cila është dëshirë? Kthehemi dhe shikojmë gjyshen. Në çfarë gjendje është gjyshja? Ajo ka mbetur në karrocë sepse ka thyer këmbën dhe ka shumë nevojë për një kontroll mjekësor. Kurse në anën tjetër shikojemi besën. Besa dëshiron një kukull të madhe që ka çmimin jo të ulët, do më thonë që kushton shumë. Atëherë, çka mendoni ju? Cila kërkes duhet të plotësohet më parë? Të shkoj gjyshja tek mjeku, apo të blejnë prindrit kukullën e besës? Tani, do të lexojmë se çka janë nevojat dhe çka janë dëshirat. Pse duhet të plotësohen më parë nevojat? E pse duhet i lëmë të presin dëshirat? Nevojat janë shumë të domosdoshme për jetën tonë, sepse pa plotësimin e tyre nuk mund të jetojmë. Në anën tjetër, dëshirat na bëjnë jetën më të bukur, por nuk janë të domosdoshme. Në ekran po shohim disa figura. Disa nga këto janë nevoja dhe disa janë dëshira. Ne do t'i lidhim vetëm nevojat kurse dëshirat do të mbesin pa u lidh. I tregoni mësuesës cila është nevojë nga këto figura. Të kemi një shtëpi, a është nevojë? Po pra. Strehimi apo shtëpia apo banesa është e domosdoshme për plotësimin e nevojave tona. Mandej, kemi ushqimin që bën pjesë në nevojat primare të njeriut. Mandej, kemi një gjup apo një gjemper i cili na nevojitet sidomos tinë së dimrit për të na mbajtur ngrohtë. Po bicikleta është nevojë? Po një top futbolli është nevojë? Shohim tjetër kë kemi nevojë. Ne kemi nevojë edhe për këpucët apo për mbathje. Po ashtu kemi nevojë edhe për kontroll mjekësor. Kemi vetëm edhe një nevojë në gjithë këto figura. A mund ta gjeni ju cilat janë ato? Apo cila është ajo? Në gjitha këto figura, ne kemi nevojë edhe për medikamente mjekësore. Çdo herë që ndjehemi të sëmur apo nuk ndjehemi mirë, ne kemi nevojë për këto medikamente. Në libra tuaja e gjeni tregimin Familja ime ka nevoja dhe dëshira. Do ta lexojmë së bashku dhe më vonë do t'i përgjigjemi disa pyetjeve. Prindrit e erës janë në punë. Ata mundohen që t'i plotësojnë nevoja që ka familja. Era ka nevojë për një libër. Vëllai i erës ka dëshirë që të blejë një bicikletë. Prindrit ja blen erës librin që kërkoi, kurse vllajt e saj nuk ja plotësuan dot dëshirën. Mos u mërzit, i than prindërit. Ndoshta më vonë duke kursyer disa para, do ta blej edhe bicikletën tënde. Ishini prindrit se si po diskutojnë? Shikojeni se era ka nevojë për një libër, kurse vllai ka nevojë për një bicikletë. Pra, prindërit, blerjen e librës e pante nevojshme,
kurse dëshira për blerjen e bicikletës edhe mund të presë. Tani, do t'i përgjigjemi disa pyetjeve që kanë të bëjnë me tregimin. Për çfarë po bisedojnë në familjen e erës? E mbajtët mendot për çfarë po bisedojnë? Prindërit e erës po bisedojnë për plotësimin e nevojave të familjes. Çfarë kërkonin fëmijët nga prindërit? Era kërkonte një libër, ndërsa vllai i saj kërkonte një biçikletë. Pse prindrit i plotësuan kërkesën e erës? Sepse ajo kishte nevojë për libër, i kishte të domosdoshme. Po në familjen tuaj si veprohet? Sigurisht që në familjen tuaj nevojat plotësohen para dëshirave. Dhe në fund kemi prindrit kujdesen për familjen e tyre, duke punuar ata plotësoj nevojat e antarve të familjes. Ata mundohen që të kursejnë para për të plotësuar edhe dëshirat e tyre. Plotësimi nevojave dhe dëshirave në familje bën që të kemi jetën më të bukur. Dhe fare në fund, prindrit dëshirojnë të plotësojnë dëshirat fëmijëve të tyre, por kur disa gjëra kërkohen domosdo, atëherë dëshirat mund të presin. Dhe detyrë shtëpie keni, shkruani apo vizatoni për nevojat dhe dëshirat. Në anën e majtë do t'i radhisni nevoja që ka familja apo ju, dhe në anën tjetër do t'i radhisni dëshirat. Të dashur nxënës, kjo ishte e tëra për sot. Deri në takimin e radhës, miropafshim.